Për shkak të sjelljes jo etike dhe fjalorit të papërshtatshëm, Limi duhet të shkosh menjëherë në shtëpinë e Fakirit deri në komunikim të dytë nga Gaj. Ki që mund dikush në dhe? Merre moj. Ja dhe ashtë alë, për së një Moj, të duhet dhe je. Ço mor zhulaç, merre këto ara këtu me kom. Po, nuk është se bon leni, plasin, qërën vetë. Diku. Ka, ka me veti, atë. Të dol tjetri, ma si bjerë, ma si bjerë. Dhe që të bëne? Bën më keq. Ma shumë dhe bën më keq. Me boj gjithë tjetri, të bën dhe lëvizora. është larg. Pa ta thënë se do të mungoj S'do di ku do jesh ti Para ekrani të imagjinoj Do të pres Unë si kina Plako jam Më shkëputur filli është Mua më shkëputur filli plako Unë kam Nuk e përtyp dot një gjë që unë e dëgjova, edhe nuk rri dot. Unë s'e përtyp dot. Jo, i thash, i thash. Ja thash, nuk e përtyp dot. Një gjë që unë e dëgjova, mua më ha ajo gjë tani. Kanë kanë shku po e madhe. Iu. O vlla, nuk vazhdoj dot, Frederik. Më bëj valixhen gati, unë nuk u Andrea në Plevic. Vesti. Çu vjen? Së gjë, thash se mos. Me majtë. Nuk është e drejtë me majtë njerëz. E di, po ishin gjithë ulur. Edhe të gjithë kanë qef të shofin sherr me sy. Se nuk e ndalon dot, njeriu nerva e sipër, jo për nuk Nuk flas para për se ty. qësën tjetër, nuk ka nerva se e, e, Po e qa, nalë po qa kush. nerva? Po Ju qa vjen nerva? edhe ju, ju vret ju. Le të mbjeri më punë e madhe. Po, po si që ka ja punët, po nuk bën me Po, dia. jo po leje atë të zihet ashtu. Mbjeri Po si ja marrë me gjithmonë njerëzit që janë frikacak, bëjnë thonë ashtu. Njerëzit frikacak, throtin. Si që ka e punë, tu tjetit është të qërë fjala fundit. Kur të ka mytë këtë. Marti me vete Copat e kësaj zemre që janë thy Po të pres m'u kthy Veten e kam hum nga gjithë që du S'muj mos me vujt për sytë e tu Nata duket e gjatë Ha? A e nxiti marrë. Duke prit me Si e pale. Apo vjen se mbeti malli Shpirtin e kam pikë të halli Apo vjen Po duhet pa Apo vjen po të të Që këto gjëra ndodhin edhe ka kush kujdeset, se kur ndodhin e s'ka kush kujdeset, pastaj shkon keq puna. Kështu që mos u tremb ti e trimresh, ashtu si bëhesh me nerva, me gjërat. Mhm. A ke pa që bëhesh si mace e vogël këtë bëhesh me nerva. Ashtu, ashtu fillo. Bëj edhe kur ashtu. Mos u përfshi. Këtu njerëzit nuk e merr vesh si që ta bëjnë kastile. Duj gjithë njësoj. Jo, në pitën e jetës që ta bojnë. Ruje veten pastër. Po, mua gjithmonë më kanë tabelë. Po bravo të koftë se ke mësu lojën. Edhe po di mos më reagu. Parku, po, se duket se je mërzit dhe me mua një çik. Deri në drekë i lava unë me bastën, gjithë gjërat, prandaj po këndoja me Randi, thash mbaroj këto edhe kështu, le t'i pastrojmë. Hmm? Mos u mërzit. Jo, po mendon që je mërzit ti me ta. Pastaj. Je mërzit? Që gjyqit ndodhin këtu, mësohesh me këtë situatë, që ndodhin në jetë, je përgatit më, ke oh. master falas. I bëjnë detyrën. Ai ka marrë birra aty. Po shumë. Po, ti të për vete ko. Është puna aty. Po, të bësh në këtë rast. Ça duhet? Jo, më të është. Mos e harxho energjinë tate për gjë se ke i punë të madhe për të bërë. Gjitha këto gjona po ndodhin ke mandati jonë. Ti do të vazhdosh njësoj, siç ke qenë. Mos harro që me gjithë je konkurrente. E kalojnë gjithë testin e Big Bastës me Ronin. Kështu që Nothing personal. It's just business. Elinara, rregullo mikrofonin. Ke tre më plako, po ja më zemra këtu e ka. Apo jo. Po. A është biznes? Shumë, ta dish. Për çfarë po pun? Ja, punon tani? 1 2 3. Ja se shef, ky bën lloj lloj poshtërsirash prap ecën normal, bën normal. Nuk e ka problem. Spiun, servil, ku di unë, çka ke tjetër ti si? Të dhëna. Intrigant. Intrigant, bën. Më premtove, do hajshim darkë bashkë. Shi. Që do bëjmë? Po do shkojmë pastaj. Tash i mbarov. Po kur, në orën 2 të natës? Sa që Esterin fillon për atë pjesën mendor me një gjë. Jo, më e qetësoj atje, unë ikim hajmë darkë bashkë. Po mirë, dakord. Flasim gjërat tona. Edhe ajo se intereson asaj është në atë fushë. Ku kush e ka menin ke shfaqja tash Elinar? Jo, Çfarë bësh tash, do ta fusësh limin apo s'do ta fusësh? Do ta bësh ta. Po tani Po e kupton. Në gjë e rëndë. Po. A nata që do të bëj shfaqje? Ha? Do të bëj shfaqje. Po gjashtë me të kënume. Po, po, po. Do të kënojmë, pa bo drama hiç, është është ratë. Shfaqje teatri? Gjithsecili. Shfaqjet, këto, tash i të shohim çfarë A ka 90 vjetë që gjona? Ha? Ka 90 vjetë që Së di, së kam po, Boston, e Boston, Se e voni? A ka Se e 90 gjokë voni shumë? dhe kongën? Qa ka bërë? Në ka vjetë. Ka 90 gjokë shumë? Kuzi e Roberti. Një vajzë të vogël. Jo kështu. Mora shpirt, qafoj fort. Jo kështu. Po, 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 sa llafi mo. Oj, çdo ditë rrugës. Nga 73 unë që më ju mi lumë të Ja, ku ke edhe trëndafila, ça do të, një videoklip me gjitha, i ke këtu.